ndërë çfarë pritet në vijim, a mund të ketë, sepse në fakt diçka duket e pamundur, por është kërkuar në një farë mënyrë një për shkak të kritikave ndoshta apo më saktë shprehur dëshira për një largim të trajnerit Alan Xhires, madje në disa nga reagimet në formë shakash është kërkuar rikthimi i Bernard Çaland, ai i cili në fakt arriti të ngrinte në nivel përfaqësuesen e Kosovës. Ka diçka në këtë mes apo janë thjesht ato irritimet, ato kritikat pas një rezultati të ridiku jo pozitiv? Jo, në fakt ne e kemi pasur trajner Bernard Çalandin 4 vite dhe madje dikur e u lodhë dhe shumë opinionin e Kosovë, gazetarët, kritikët e krejtë se është kuat e ecë Bernard Çaland, por me çka po shohim tek Alan Xhires pas ndeshjes shpërthyen disi në shaka këto rikthimi i Bernard Çaland, pra je duke na munguar. Por gjithsesi, Enrico edhe trajner Artan, unë isha duke dashur të ndryrë edhe më herët, pra kur në ndeshën e parë luajti në një formacion mjaft e mirë, por vjen në ndeshën e dytë kur bën 6 ndryshime në formacion. Pra trajneri Xhires ka akoma problemin se cilë futbolist i pozicionoi në cilën pozitë, por kur jemi tek formacionin në kombëtarën e Kosovës luajnë futbolistë të cilët me klubet e tyre ku aktivizohen 3-4 nuk luajnë asnjë minutë me klubet e tyre. Ky është problemi më i madh që ka asë Kosova. Kemi Ermal Krasniqin që luan tek Kluzhi, madje ka shprehur Lazio interesim për te dhe nuk ftohet në kombëtare e fare. Kemi Merlin Dakun që është këçen në Sloveni dhe kemi edhe futbolistë tjerë të cilët do të duhet të japin kontributin më të madh për kombëtaren e Kosovës dhe trajneri vazhdon të luajë me disa futbolistë të cilët në klubet e tyre nuk kanë as edhe një minutë të vetëm. Pra, ja ku është problemi me trajnerin Alan Xhires